Kështë e një pjesmarje. IT-ja, po? Do kësha dëshirë të kështë e një pjesmarje më të madhe dhe deputetve sot në seancë, nëse do diskutojmë rezolutën, sepse është një rezolutë shumë e rëndësishme dhe mungojnë shumë deputet në seancë sot. Shtu që momentin që... Momentin nga të gjitha anët, përfshi dhe qeverinë e cila duhet jetë këtu prezent. Prandaj do inkurajoja që deputetet të vinin në salë, që ose janë në kafe, të vinë në salë dhe diskutojmë rezolutën, sepse është një rezolutë të jetë rëndësishme për qeljen e negociatave në 17-18. Shërbimet që se ka deputet kafe t'jënftarën?